Lecco është një qytet në rajonin e Lombardisë, i dashur nga turistët për vendet manzoniane, muzet dhe kishat e shumta, monumentet e kulturës dhe ndërtesat historike. Ky qytet shquhet për pasurinë e madhe të peizazheve të bukura të larmishme, malet e mbuluara me gjelbërim dhe liçenin turistik. Lecco njihet si qyteti mes liçenit dhe maleve ku është i zhvilluar turizmi kulturor artistik, si dhaj natyror dhe sportiv. I pozicionuar në një deg të liçenit të famshëm të Komos, është një destinacion i përhershëm turistik dhe mjaft i preferuar. Në Lecco jetojnë dhe punojnë një numër i konsiderueshëm shqiptarësh. Statistikat tregojnë se janë mbi 2500 vetë që prej vitesh janë integruar në shoqërinë italiane, kanë krijuar familjet e tyre, biznesin, madje edhe modele suksesi në fushën e ekonomisë, edukimit, artit dhe kulturës. I gëzueshëm është fakti se shumë familje shqiptare dhe në zemër të qytetërimit evropian ruajnë gjuhën, artin, kulturën dhe kostumet shqiptare. Njëra prej tyre është familja Çokaj. Nuk mund të thuash me saktësi nëse ishte rastësia, fati apo përzgjedhja e tyre për të vendosur pranë liçenit dhe maleve. Gjithsesi është një përkim i bukur që qyteti ku ka ndërtuar jetën e re në Gadishun dhe në Apeninëve ka diçka të përbashkët me origjinën e tyre, zonën turistike Curra i Epërm në Nika e Mërtur të Tropojës. Unë quhem Nur Çokaj, vi nga Curra i Epërm, nga zona e Nika i Mërturit, dhe do të filloja nga zanathila mas e instrumentave dhe muzikës, ne si familje e madhe flasim. Aty kanë kënduar si me gjagjallarë, si qunat e gjaj, si instrumentistat gjithë, po mbi gjitha ka qenë Sokoli, Sokol Pjetër Çokaj, që ka qenë edhe me Palatin e Kulturës në atë kohë, që mua më mori pas vetes për të ushtruar meraku që e kishim si familje muzikën dhe më bëri që unë të jem një instrumentist edhe një këngëtar. Dhe pas kësaj kohë u mora me shumë aktivitete që organizoshim në atë kohë nga shkollat, por edhe kooperativat bujësore deri në shkallë rrethi në Bajramsur, që kam marrë pjesë si këngëtar, edhe gjithnjë duke me shtyrë Sokoli. Dhe më vonën, kur u largova nga Tropoja, që vazhdova shkollën e lartë si të oficerave, si tankist, unë aty më zgjodhën që t'jem edhe aty instrumentist i këtyre veglave sharki i qifteli, po edhe këngëtarë sigurisht. Edhe kjo, për 4 vite në Tiranë, unë kam marrë pjesë edhe me ansamblin dhe në shumë koncerte të ndryshme që kemi organizuar si shkollë. Nduaja të regon me krenari për origjinën, traditat e familjes, zonën që i përket dhe dashurin për artin. Një dashuri që ja ka edukuar dhe fëmijëve të ti, që tashme janë valtar të spikatur. Në jem krenar, i erë që jam nga zona e Nika i Mërturit, në jem krenar që kam sa do pakafsi të përdori këto instrumenta, thjesht për të treguar që kanë vlerat e veta, kjo sharki dhe qifteli kanë një historik të madhë si për në perdet e tyre që nga këngëtarë që nga kohët e shkura të larta dhe deri sot transmetohet dhe përdoret me shumë kënaqësi nga shumë malësor. Duhet ta theksoj që në Curra i Epërm aty nga kam ardhur
Bër vetë kushtet natyrore, atë freski që kishin në ato male, a ju i ftohtë që ishte, sigurisht edhe zëri buronte absolutisht në atë kaltërsi, sigura e atyre bjeshkve. Nga zona Nika Mërturit ka ndalë shumë këngëtar, shumë aktor, shumë intelektual, noshta për numër popullësisht në zona më e avancuar, flasim për në shtresën intelektuale që kanë zirë, që kanë investuar në vlerët tona kombëtare. Është një rëfim sa i sinqert as edhe prekës, i malësorit që është rritur me këngët e eposit të Greshnikëve, me mitet dhe legendat. Kjo unë ka shfaqur gjithmonë dhe kam quaj pjesë të jetës time, unë ndoshta kur kam pas kulmin e një mërzie ose të një problemi mua, sharkia dhe çiftelia më kanë dhënë atë qetësinë time, kam marrë jam ul, kam rrapë për shefin tim. Edhe kjo na shoqëron edhe jashtë sot, kudo që jem, unë i marr pas vetes këto instrumenta, edhe fëmia ka Erjonën që këndon, të tjerët jo, të tjerët janë gjithë me vallën, por Erjona merret edhe me këngën, edhe Andrew. Sigurisht për nga vlerat antike që ka ky instrument, unë punoj që jo nga fëmijët e mi, por edhe këtu. Për shembull që ky instrument mos ngjelet më dorë, mos harrohet dhe të përdoret. Ka vlerat e saj historike që duhet ta trashëgojmë. Natyra e mrekullueshme e Alpeve dhe traditat e të parëve kanë ndikuar në formimin e tij, në shpirtin artistik dhe dashurinë për artin. Këto instrumenta sigurisht kanë dhënë tingullin e tyre në shumë skena të Italisë, por edhe jashtë Italie, që në Austri, që në Gjermoni, për transmetuar, për dhënë një mesazh. Sigurisht, nështë këto vegla do duke dhe një arkaizm, dikush që e dëgjon, çfarë mund tjetë kjo se nuk, vërtet nuk e kupton, por ne jemi ata që dim ta përdorim, të japim tingullin e original të saj, që të shkojnë vesh dhe ta ndiej atë mbëlsinë e këtij tingulli. Por duke kuptuar, pra duke dhënë vlerat se ky është një instrument antik, ku ka vlerat e saj, këto janë vlerat e kombit ton, të artit, të muzikës, dhe duhet të jemi më së qartë se një komb vlerësohet nga vlerat e artit që ka, nga kultura, nga muzika, nga veshja dhe gjitha, dhe kjo nuk mungon këtu të paktën në Itali. Arti ka shërbyer gjithmonë urlidhse mes popujve. Nuk ma domenja të ketë qytet në Itali që ne s'kemi qenë për të dhënë një koncert. Dhe këto vegla që kemi me vete, unë dhe shumë miq të mi që i përdorin një orkestër, ne i kemi përdorur. U kemë dhanë knasi njerëzë me këto instrumenta, por sigurisht edhe janë preferuar. Ne kemi një vlerësim me roba dhe instrumenta që përdorin, që italianët në jenë knasi dhe kur ka një koncert dhe një aktivitet, italianët janë mjaft të interesuar të vinë edhe të dëgjojnë muzikën dhe interpretimin që ne bëjmë. Ne përdorim një element tjetër, një pasaport kulture diplomatike, ne përdorim artin, tu të regojmë se kush jemi në shqiptarë, të ansmetojmë vlera tek populli italian dhe kudo në Europë për të reguar se ne vërtet shqiptarët meritojnë shumë më shumë. Në shkollën e lartë, Nduaja ka studuar dhe është servitur si oficer, duke u përgatitur tankist. Ka mësuar artin e luftës dhe strategjinë ushtarake. Edukimi ushtarak ka ndikuar për t'i kalitur forcën dhe durimin, për ballimin e pengesave dhe vështirësive, por shpirti i tij ka mbetur për herë i butë, i ndjeshëm, i dashur dhe mjaft miqësor. Një shpirt i vërtet artisti. Pas një improvizimi në mjediset e shtëpisë së vogël që ngjan me një muze të vërtet etnografik, të krijohet bindja se çifti Çokaj ka mbledhur gjithë nektarin e bjeshkëve të vendlinjes, freskinë e Alpeve, cicërimat e zogjve, e gurgullimin e gurave të kristalta.
Nduja luan në shumë instrumenta popullor, por jo vetëm ai. E gjithë familja Qokaj prej 7 antarësh, bashkë me Sandrinën, stiliste e njohur në Zvicër, është një familje artistësh. Pavarësisht se Shoqata Sofra Shqiptare apo grupi i valleve Shqiponjat, që drejton Drita Qokaj prej më shumë se një dekade, tashmë janë të njohura, ajo nuk harron asnjëherë rrugën e mundimshme e të rrezikshme ilegale të detit, vështirësitë e para të emigrimit, përpjekjet dhe sakrificat që kanë përballuar. Kemi marrë rrugën e Kurbetit që në vitin 99 me 3 fëmijë të vegjël me gomone. Nuk ishte lehtë, ishte shumë vështirë, një udhtim shumë i vështirë, edhe i rrezikshëm, ishte 15 gushti atëherë, që për italianët është edhe festë. Kemi vazhdu, dhe me thonë, udhtimin nga Francë, në Itali, Francë, Gjermani, edhe rikthim në Leko, ku jemi që për 23 vitesh. Në përmjet vështrimit shprehës, toneve të buta e fjaleve të ngrohta, Drita përcjell respekt dhe mirënjohje për të gjithë ata që i qëndruan pranë familjes së tyre në ditët e mbjetesës, kur sapo kishin mbërritur në Leko me 3 fëmijë të mitur, 5 vjeç, 3 vjeç dhe më të voglin 7 muajsh. Ajo nuk harron asnjëherë të falenderoj institucionet bamirëse të cilave aso kohë ju bashkuan edhe shumë qytetar italian me zemër të madhe e humanizmin që i karakterizon ata. Ndihmën e parë në fakt na kanë dhënë italianët, Caritas i Milanos, me Caritasin e Lekos, me Kishën, se nuk ishte lehtë gjenim shtëpi punë, edhe i falenderojmë që të gjithë në fakt janë shumë edhe me emra, po ka edhe nga ta që nuk jetojnë sot, që ne i kujtojmë çdo vit, po na ka dhënë një ndihmë shumë të madhe. Pastaj vazhduam të jetonim ty punume, ditën e natën si thonë. Pastaj filluam të lidhëm edhe me njerëzit tanë, se vitet po kalonim, kalon 9 vjetë edhe ne si ishim lidhë me njerëzit tanë. Rëfimi i Dritës, si lindi ideja dhe çfarë nxiti të çel shkollën shqipe në Itali, është me të vërtet emocionuas. Ishte hera parë që po fliste vajzë e vogël me gjyshrit, po fliste italisht, nuk po fliste shqip. Edhe që aty ne na lindi ideja që të hapim shkollën, të hapim shoqatën e parë këtu në Leko. Edhe në shoqatë të jenë edhe shkolla shqipe. Shoqata quhet Sofra Shqiptare, që kemi themeluar ne, jo vetëm si bashkëshort, po si familje. Normal që na janë bashkangjitë edhe persona të tjerë. Pastaj ke kjo shoqatë Sofra Shqiptare lindje dhe dëshira që të merrem me muzikë, me valle, ta pasurojmë sa do pak, e kriju me dhe grupin që atëherë, do me thonjë në 16 vjetë, grupin e valleve Shqiponjat, ku pasurojmë me roba nga matë nërëshmet, shrifën edhe këto, që kjo është një pakicë. Jo, keni këtu e shpinë një muzeum. Kjo janë më të pak të që shifen. Me shumë vegla muzikore. Kemi vazhdu, sidomos kemi dhe në rëndësi shumë valës. Jo valës nga vim ne, unë me familje që vim nga Tropoja, po i kemi dhe në rëndësi shumë gjitha trevave Shqipërisë, duke i kombinuar me muziken, me valet edhe me veshjen gjithashtu. Kemi vazhdu me këto pasionet e tona, me veglat, me instrumentet, me valet, me pasurimin e grupit me këto rrobat popullore. Pasioni ka kalu jo vetëm nga ne si prindre, po edhe ke fëmijet tanë. Kemi edhe nipin e vogël, është 4 vjeç, po edhe ati i pëlqen të vishet edhe të këndojnë, e të kërcejnë. Grupit janë bashku shumë bashkëdhetarë nga jo vetëm nga qyteti Lekos, po nga shumë qytetet e Italisë, edhe bajnë rrugë me qindra kilometra, i bajnë vetëm për të ardhë, për të festu edhe të kërcejme të këndojmë gjithë bashkut. Në Leko ka qenë koncert i parë në vitin 2006, besoj që është bo në palatet e kulturës të më të
më të njohtura. Kemi vazhdu pastaj në qytetin e Komos, Milanos, në shumë komunat të Milanos, se janë të shumë të ato. Bergamo, Brescia, Rovereto, Trento, Trentino, Pesaro, Roma, nuk është se vinë gjitha se janë të shumë të ato. Në Itali, por, ka edhe shumë shtetet tjera, Gjermani, Zvicër, Francë që kemi shkue, kemi pas ftesa edhe në Londër, por për kushtet tona ose në Amerikë, edhe në Greqi kemi pas, edhe në Kroaci, kushtet tona ekonomike nuk përballohen në fakt. Se ne lëvizim vetëm me shpenzimet tona, nuk kemi një shoqat fitimpruese, jemi shoqat onlus, që do thot pa fitim. Ne jemi në grupet, nuk du ta egzagjeroj, për më të njohura që është në Itali. Duke theksuar që ne jemi 5 personat familjes që kërcejmë dhe kam 2 vajzat, dhe më thonë Erione që është 24 vjeqe, edhe Stelen që është 15, të cilat bëjnë koreografit e valëve. Unë jam një nanë me 5 fëmijë, 3 kanë ardhë nga Shqipëria, 2 kanë lindë këto, edhe nuk mund t'i mungon të familjes tonë një djep, që është simboli i lumëturisë edhe i jetës. Në repertorin e grupit valëve Shqiponjat kemi koreografi me djepin e me ninullat. Në një nga mjediset e shtëpisë Qokaj të mbushur me kostume kombëtare të treva të ndryshme të Shqipërisë dhe instrumenta popullor, ndodhen kupa e medalje të shumta. Floriani tregon për pasionin e tij kickbox dhe objektivin për të bërë një sportist profesionist. E kam emrin Florian Qokaj, jam 26 vjeç. Merrem me kickbox që 4 vjeç që stërvitem. Kam filluar që 3 vjet më bë edhe ndeshje në kickbox, këto janë kupat që fitova, kam dalë edhe kampion Italie në peshën time, tash i stërvitem për me dalë, për me arritë deri në profesionizëm. Është shumë e vështirë, po do të arriti atje se është ëndra ime më e madhe. Në ADN-in e familjes tuaj është arti, muzika, ndërsa për ju është sporti. Jonë të gjitha, se edhe babi, na, sa, edhe kur ishim të vegjel, na ka aktivizue sigur në sport, po edhe në art, në me gjithë mamin, në për vallëzime, babi këno edhe tani. Kena bo festa me mamin, me grupin, kena shku edhe jashtë Italisë. Koncerti me këngë dhe valle e artistëve shqiptar ishte në dark, por provat e instrumentistëve popullore valltarëve, si dhe përgatitja skendës, dekorit, fonis dhe ndryshimit, kishin filluar që në mëngjes. Një mobilizim dhe organizim breslianës që do ta kishin zili dhe institucionet e specializuara kulturore. Ne kemi ardhur në orët e para të mëngjesit, mund të them, kemi ardhur gjithë bashkuar këtu, një rrefnesi e madhe shofish këtë peisazh bukur që ka qyteti Lecco së Italisë, edhe po bëjmë përgatitjet tona, po themi paraskenat në kuptimin e fjalës, që të paraqitemi sa më mirë të jetë mundur. Sot jemi bashkangjitur grupit Ballave Shqiponia, të cilët janë mikprisit e këtij festivali, por gjithashtu edhe organizatorët e këtij festivali. Ne jemi një grup që bashkohemi aq më tepër kur na lën puna, sepse normalisht që kur beti nuk është se të avantazhon dhaq shumë për zhvillimin e pasionit. Secili në Shqipëri kemi pas, po themi, atë të shkuarën tonë artistike. Shpresoj që kjo të jetë edhe tashmë dhe ardhme, por kjo nuk është shumë e sigurt përderisa kushtet e migracionit nuk na lënë. Ai zotëria i parë është Zef Margjoni. Edhe ai normalisht si vegjëlin, ashtu edhe rininë e tij e ka kalu me grupet artistike të mirëditës. I dyti është Ben Pringa, edhe ai një instrumentist. Ky i treti me triko blu, ky është Ben Matia,
Arben Marku ose Ben Matia. Ky është shumë i njohur, e njeh gjithë Shqipëria, jo vetëm Trevaveriut. Është një instrumentist, po themi, i rrallë për të mos thënë i pakapshëm. Edhe unë patanerin të ftoj të na bashkohet nesër edhe ky sapo ka nga Shqipëria dhe isha me shans, isha në momentin e duhur, në vendin e duhur që ta kisha edhe këtë me vete. Ky tjetër është Maksim Pringa, edhe ky po nga Mirdita, pasi gjithë jemi nga Mirdita, është një instrumentiste, me këtë shoqërzohemi me këtë edhe me Zefin, jemi më afër dhe bashkohemi përfundjavash, pse jo edhe mes javës. Jam Suela Vata, jam me grupin e Vallëve që në vitin 2004-2005 bëjmë aktivitete të ndryshme, mundohemi të mbajmë traditat tona me kostume, me valle, me shkollën shqipe, që kemi edhe një shoqat shqiptare këtu në Leko, dhe jemi shumë shqiptar që grumbullohemi për festa, për festat e nëntorit dhe për festat të tjera. Na bashkon pasioni, tradita, na bashkon dëshira që të mlidhemi me njëri tjetrin, që të japim traditat tona fëmijëve tanë. Kështu që kemi më shumë se që në vitin 2005 që jemi bashkë, grupin e Vallëve ka 20 veta të rritur edhe fëmijë që merremi me këto aktivitete. Ishte veprimtaria e parë artistike pas shfaqjes së pandemisë së COVID-19. Qindra vet mbushën sheshin ku do të prjetonin një mbrëmje të paharruar. Kjo është një ngjarje shumë e gëzueshme sepse më shumë kohë jemi të mbyllur nga pandemia, tani paktën po na gëzojnë me këtë festival, me këtë muzikë, me këngë shqiptare, me veshje shqiptare, sepse Shqipëria na mungon shumë. Kam lindur në Itali, jam 13 vjeçë. E kam Shqipërinë nga zemër. Jam shumë e kënaqur. Si sonë dhe bashkohen me ba kongat, muzika, vazhime shqiptare. Kam ardhur nga Regjo Emilia me një grup miq dhe shok të komunitetit shqiptar të Regjo Emilias që aderojnë tek shoqata Shqiponia në Regjo Emilia për t'ju bashkangjitur këti eventi të sotëm të edicionit 4 të folkloristik që organizohet këtu në Leko dhe ku këtu është aktivistja Drita Gegaj që organizon shqiptarët e këtushëm. Kemi ardhur një kënaqësi të madhe për të bashkuar këtë event, sepse na bashkon mbi gjitha kultura dhe muzika shqiptare. Ne jemi shumë të gëzuar, domethënë që shqiptarët kudo janë të organizuar përmes këtyre eventeve. Vërtet është një le të themi një fakt i gëzueshëm shumë për ne shqiptarët që tashmë dita ditës le të themi fal sukseseve tona dhe fal edhe ndjeshmërisë patriotike, shqiptarët po bëjnë një faktor pra po bëjnë lajm pozitiv në Itali ndryshe nga e kaluara e errët e viteve të fillimit të emigracionit tonë. Jemi këtu në Leko për të marrë pjesë në festivalin e 4 folklorik të kulturave të huaja të emigracionit, jemi të përfaqësuar nga grupi i Valleve Shqiponia, të cilët prej vitesh nderojnë komunitetin tonë. Në të gjithë Italinë kemi të regjistruara rreth 80 shoqata, apo që ato të cilat bëjnë një punë intensive janë më pak, janë gjysma e tyre. Po që ka shoqata të cilat janë për të marrë shembull dhe një nga këto shoqata është shoqata Shqiponia në të cilën jemi këtu, kanë aktivitete që organizojnë çdo vit, në çdo periudhë të vitit. Kjo shoqatë me folklorin e saj, me muzikën e saj, me veshjet popullore, shoqëron çdo aktivitet tonin në të gjithë Italinë. Skena italiane në Piazza Garibaldi ishte e vogël për fluturimin e shqiponjave shqiptare. Stella 14 vjeçare, valltare dhe koreografe e apasionuar që çeli koncertin e mirëpritur nuk kishte nevojë për prezantim. Ajo si për herë mori vlerësimin dhe dorëtërkitjet e artëdash shqiptar dhe italian. Na jemi
krenar, të jemi shqiptar, të jemi arbresh. Na mbajtim traditat për 500 vjet edhe më. Edhe më. Këngëtarja Mariana Daçi kishte udhëtuar nga Toskana për të kënduar e shoqëruar nga grupi rapsodëve të talentuar mirëditor. Repertori pasur kishte këngë patriotike, motive lirike, këngë mërgimi e madhi për familjen, vendlinjen dhe adheu. Nuk mund t'i mungon të skenës edhe lahuta, instrumenti i lasht popullor me të cilin Gjergj Ndrejaj shoqëron këngët e eposit të kreshningve. Grupi Valeve Shqiponjat funksionon si një organizëm i vetëm, por Ilir Kukaj, këngëtar dhe instrumentist i mirënjohur, konsiderohet si zemra e tij. Ai është i pranishëm në çdo veprimtari. Një valle popullore shënoi epilogun e veprimtarisë që u kthyen një festë të vërtetë, duke dhuruar spektakël, atmosferë gëzimi, emocione dhe mbresa të pashlyeshme. Kjo është magjia e artistëve shqiptar të grupit të valleve Shqiponjat në Itali, që me këngët, melodit, vallet e kostumet tona kombëtare kanë krijuar një identitet të spikatur në zemër të Evropës.